Mbrojtje e mirë Saranda Dacit, por gjithsesia Angbo te për temi ketë ndong bos deri në fund e në anën tjetër Pitoleta për i ketë ndong bo në cila pas një kohë të gjatë futet në lojë dhe realizon se po ankohen Prizrena se se ka qëndruar më gjatë se 3 sekunda ndonë këbo. E që lanë të pare. I ketë ndonë këbo. Edhe në të bytëm është dhe sakë. Të shkri në 11 avantajin Alitaj
tek Hopkins. Dallë Hopkins me depërtim blokohet pasën nga Ndongbo. E nisë me njerë në kundër Sulm. E fitohet në Ndongbo. Luan një me një me Hopkins dhe realizon. Sa e cila o Luan e lënduar shojnë master në saj në zantea në mushi në Ndongbo. Lëvizja mjaft e mire saj. Venali me mushi i kete do të avancoj koshkoshi të realizon 26-2 nuk ka shënuar që ka zotuar topi më pas është i kete koshkoshi tani në numër 11 për ekipin e Tramurtarit i kete mushi për 3 ka realizuar e shkëlqyer te mushi në kom drejtarët e Flamurtarit dhe penalit e ikete poshkoshit shënë Jakobson sërish me mushi ikete poshkoshit sërish ikete poshkoshit ka realizuar nume të ka të stol të obligatori e ekipit e Flamurtarit në të momente
Jakobson. Jakobson, sërishte Kremuqi. Të dy, duetën nuk ka shënuar, ikete, Poshkoshit realizon, e të truar i top mjaftë të sajtë, ikete, Jakobson. Kërkon IKT, nuk ka mundur dot të numri 14 i flamurtarit. Muhadri ka ndërhyrë mirë të shkëlqyer IKT, ta vishë të përre.